Bravo, shumë organizimi mirë. E burt, prej, që e jeti? E gullo mikrofonin, vjen i së... Regullo mikrofonin. Si dhe ta bërë unë të vazhë, regullo e ti, regullo. Jo marrë, marrë. A mëse do marrë, më burt? Në ski, o djeni. Si dhe burt, që e edhe unë talë në burt, që shumë. Me regullo, jesh në regullo. A e bëjnë një në prako? Si e ka mund? Ja, prej shkosën që këtu. Po që si, si që ku, që ku... Kape me maje, me maje të kosës. Ja, për këshu ja, ha, shu. Ha? Tani jam, okej? Okay? Shu? Mënyra si ma kam... Më soj që kësë zdi, nuk dhja për. Zma që shtu? Qa lidhe ka koma? Po ka lidhe të Po këtëm të, ha? Do që shtu? Kjo koma për para? Po, kjo para. Jasne edhe kap me maje. Se më vija koma tjetër? Ka. Po. Të më dhene e ullë më rrafë në togën e vetëm e të rrafë. Okej, okay. Shakë, e kuptu. Edhe që duhet tjetë e më relaxuset përse, që? Po? Që, ha? A, ja, easy fare. Ti kapë të këtu? Po. Në, qyres. E më mirë. Mirë shumë bol. Shumë të tjeshe ka plako. Si fillim, mirë bol. Mirë, ha? Mirë është si fillim. Tu do shkojmë tu, apo jo? Si për herë parë. Po. A hera parë? Po, kam bërë njerë, për këshu për të filmu, nuk kam bërë gjotëm, thëmë. Ishte vetëm me kamerë. Vë, marrëm gjithë. Përsa e bërë ti këto vetëm, plako? Vë, marrëm e bërë 5 minuta. Ta kishë në shpitatë, përsa e mund bërë? Që e kore, po në marrës? Me marrëm këtë qëta? Për 10 minuta. Ta meri ditë? Qa thua? Po jo, po që e bërë shpetë, po. Qa thua? A disi futem. Po, e losë me plako, shumë, unë e shofë të së shaka kjo vërma. E së të ti marrës dorën, u? Së të losë me kur zdinë? Kur zdinë, po, normal me të punë, kur zdinë, qdo gjohë, shë përshë. Ja, ne për shumë këna nga tru radhën, e kuptonë, këna ullë barën të anë e këni. A dakë me e marrë me radhë. Po. Sepse, s'ka që kamë buja. Nuk u organizumë. Qitë ne, do vëmë, po, ju të dy, që e një më të mësuar në këte, edhe ne do më ledhim barë. Ata e që të unë? Jo, jo, për ta e që se e që dhëtë. Elviza unë e preva barin po shtë të. Ta ndezu këta? Jo, se ndezu dhëtë. Qëto më ndizet këj? Këtu e ka? Po ndizet që të temë, po nuk lejohet. Ha, nuk lejohet? Për të mirë e punës e më? E kemi marrë shumë kesh në këtu, ha? Pse? E kemi pre kesh në neve që s'tim. Ne të dy po. Se fillu marrë, unë zitum. Qëkoj të pysu në kuta që mbarin? Të pysu kuta që mbarin? Pidu. A? Pyti i rrëta. Se s'di, nuk di gjo. E të lutëm, me që do ishë mrena. Ha. A e hajdo të këtë ke koshi? Si ja. Ka 5 dita të kështë, arruat e. Rofsh. A ta lëktu jashtë një para të në vatisha? Po, dhe e të. Respekt për barin, po... Sjemi që bëjnë.
Pikë së kolandese se do të hash. Pikë së kolë se do vritësh. Lërë, lërë. Ba, bëllë, bëllë, bëllë. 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 Bëllë, bëllë, bëllë.